Misafir të ndëruar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juajen në Odeon. Mirëmbrëma Naim, mirëmbrëma Leutrim, mirëmbrëma Benzo. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, kudo që të jeni, nga do që të jeni. Ja ku jemi në këtu në spektaklin tuaj, vërtet turbulencë. Në kështu turbulencë, një kongë jashtë zakonshme, sa herë tundi aeroplani. Na përndan konga. Na kujtohi konga turbulencë. Edhe jeta jonë, vërtet goxha na u ka bërë turbulencë. Dhe turbulencë e bëjmë edhe ne. Prandaj do të ishte mirë që për këtë jetën tonë, me gjithë të ngjarje, punojmë sa më shumë, të bëjmë sa më shumë, në mënyrë që ta bëjmë sa më të mirë, e ta ndryshojmë. Edhe të hecim tutje, të progredojmë ashtu siç bëjnë popujt e përparuar. O mëtëm, në këtë turbulencë, krejt të umarë me të gjitha, se i cili në punën e ti është të rëndësishme. Dëgjoni, është fort mirë, është fort mirë me ditë me folë edhe me folë, veç nëse dinë, nëse s'ki qa me thonë, mos folë fare, po mas mirën këtë botë është me ditë me dëgju. Mundohem shpesherë në hyrjet e spektaklit, sepse në fund funit, për mes spektaklit, ne përqojmë edhe fjallën e mirë, edhe këngën e bukur, edhe debatin, edhe humorin, edhe shumë që ka në mënyrë që gjithë të shtunë, e të djelë, t'ju bëjmë që të ndjeheni sa më mirë, e më knaqëshëm në shtëpi tuaja, nga Odeoni juaj. Jemi këtu në Radio Televizionin 21 në këtë shesh, në këtë skenografi tër glamur, e që është dorë vendore. E thamë çdo javë, jo për tjetër, po për ta dëshmuar se ne mund ta bëjmë më të mirën, dhe s'kemi nevojë me metë fundit të listuar në të gjitha segmentet e shoqërisë. E pastaj, dalim të gjithë e themi, jo se duhet kështu, jo se duhet kështu, e pyt, e ki shkollën ti për atë punë? Jo. Profesionalista, je i përgatitur për çatë punë? Jo. Po qa fleti? Shko krye punën tënde, unë timen, ti tënden Benzo, Leutrimi, Miria, e kështu më radhë. E, etim të gjemë spektaklin tuaja, filozofova bolë. Jemi këtu në Odeon, me shumë qka sonte, por gjithë gjërat e bukura që ndodhin në këtë skenografie, në këtë spektakl tuajnë, absolutisht i kanë autoret dhe kreatoret e përbashket që jemi ne dhe jeni ju ku do që në ndishni. Gjithmonë, duke falendëruar edhe atyre që në mështesin, që në mështetja ju në mire, suportu ju një fuqishëm, sponsore tanë, por neve gjithmonë të mos e harrojmë, të falendërojmë nga zemra sponsorin tonë general, që si dëshmi e mirë pëndërton një qytet në qytet, këtu afer qendrës së Prishtines, shumë afer, bile një Prishtin me vete, shumë moderne, një ndërtimi jashtë zakonëshëm, park, rezidencë nga Berisha Grupë Prishtin. Gjithmonë, ta shi edhe për që të dukemi sa matë bukure, të zbukuruar, të kuruar, kështu, pregatit, kujdeset? Agonita Hair. Agonita Hair, a? Hair, po. Nga Fush Kosova? Po, me lokacion në Fush Kosova, një vajzë mrekullueshme që nga sonte e kemi bashkëpunëtoren tonë të Odeonit dhe na i më lejo që ta falenderoj edhe shtëpinë e modës Blini oficial. Që të kanë veshështu, a? Që të kanë veshështu, tash po ofrohem në festat e fund vitit edhe po dojmë me shkëlqy pak ma shumë. Shumë falenderit! Apo jemi në mujnë e vjetorit edhe të akoma ngrosht, akoma mujnë me pi kafe jashtë. Po e bukura është që jemi shënë të bashkë, jemi shëndosh e mirë, edhe jemi të gjallë, edhe duhet edhe të ndjemi të gjallë. Vetëm se ka rëndësi, nëse e ndjen dhimbjen, ti e ke kuptu se je i gjallë. Po nëse e ndjen dhimbjen e tjetrit, atëherë vërtet të regon se je njeri i gjallë. Buja ka buja. Ka më mytë gruja. Hyra? Ta është përve të kështë këngës. Buja ka buja, ka më të mytë gruja, i thëtë. Se për këshyrë ato kuja, me që jonë vazhdim, në realitet, do të vijë me humorin e ti, Rahim Struja! I e ka të ushë për gjepo, në në nëmë. Mirë bona. Në nëmë dhe juve, po është Naimi? Qka po duhet? Po më vyjë Naimi se më ronë depresion. Jo. Jo më ronë depresion, për nëmë apetit Naimi, ku është? Naim! Naim! Ndim!
Mirë, o lëdhë. Mirë. Zdi shpëje të në t'inkosur. Mirë, fort u lëdhë. Lëdhë? Ha? O naim, ju mëronë depresion, krejt, ju mëronë depresion. Se që ka pote, qire? Problem, bre, naim, këtë Kosovë. Shumë problem, naim. Shumë problem, se? Po, qire, më s'me pos burë, thuj s'po ka burë. Po. Me pos burë, vala o mërdhe të mazutis për atën. Që të janisin, thuj? Me shumë zimin të në mëkusi, thuj po konë zetë. Në kallëm. Mos me pozë në zemje, u mërdhetëm. Aspo më një në mes më jamoj, dikun? Skot, mes nuk ishme. A jo, a? Edhe shumë problem në ajmë, po t'kallë zë i mljotë, sërës është i mljotë. Edhe jo. Këtë në erë dhe dorës më bëjë kam po veç dilën. Dilën në mërë të ishim. Ta shumë në shtotë sa bëjë dhe zë kirë në dalë të rrethive që një në dorës më. Po në depresion e gjysë anajnë, po imaginajeti. I dhash për parsin i femnë. Eri, shko me një kërë. Kulturë. Cigarën dhezë. Shumirë. Tu jetë. Po përta ta bë me hinë, tjetërë ndurë telefonin, me kome moj këtë i mullin. Qa mi thonë anajnë? I dhash për parsi, hinë i mrena. Unë esë për parame, të shku. Për shua kish bu këllun. Veq ajo kish bu këllun. Ja ka bli pa po ki kirin atje. Ta shke bëj kisni pa aty saj. Dën me kontrolu ku për shkana. Ty toj mutër thash. Qka? Në jos po të kuptoj, qka i the? I thash. Qam tut nije. Spi bëj mikrofonat në shtatimve. Thuj bolit me tal. Qim të go bolit. I thash. Ua, pas në prejk mund të ndikit të rrë në falj. A madhë! I thash në falj, ku dërlinë, po nuk buësh. Qysh? Pas të ku vashë në falj të në pjotë. E bëjtë këllunë, në falj, këllunë, mi disë rrugës këllunë. O në thash, kështë lidere linë se nuk buësh, jo që tjetërën që thati. O në em, e blokon rrugën të qysh, ne, pa e tani bubuat këllunë Prishtin. Ti me po të dhizja mua rrën feza. A di s'kallë zeshë o, mi po që shparkuën taksistat, që ditë një me, kështë një dollë një të këqyri. Po këtu kjo, a di që shoshtë kjo venë? Kosovës, a mi ju kallë zë drejtë. Kosovës i ka hi ujë në 2000-ën. Jo, ma bëm pate kena. Kush? Po na shlirën, po na shterën liqej. Kush, po shterën liqej. I ka hi ujë problemë më tërë këtë. Për fulli. I problemës më tërë, o me. Më shtërë, ka zezë. Policin? A beson që policin ta qesë në depresion? Po, a? Shkon polici, shkollot në shkollë, në akademi, vjen bëhet polic, që shka ndodhe në ditë? Në ditë më nolin një polic në rrugë. Polici pa faj nuk dënën. Ja. Ajë dënën vësh nëse ki fajën. Që sa mirë? Neve në kësh nolë vësh kështu kontrolë rëtinore. I murë dokumentat, pikë qyrin, sa natën e mi rahem ka lëvsh mirë. Kur janë njësën të avirat e minë, ke rap birta pas ka njoft nëllën më bëshin. Ka njoftën? Nëjë, me nëllën se këna bua. Ja. Nëjë, mos e ki një unë i në shpe dhe një unë i në shpe që të dhe me dhe qka. Qka, na. Nëjë, s'pëllina, nëjë. Po imaginojë nëjë. Qysh mëre s'pëllujna? Ata shi, se dje dhe gjovan një pëllujnë nëllën atë livadhë. Ska qa bëj përgjë, o mëtë ma në unë ndre, o kuku. Na e, të rime dhe polici, imaginoje, aj gjalli ri shnur si mula, u shkollu, ta rëstën hojnin, ta qënë prokurëri, e drëzën të prokurëri, halo pa mëri polici, sta qënë del hojni për para policit. Shkan. I thët, a që polici o ljudhëm shumë, e ti me të vazhduin. O, në unë me ti me prokurëri me të. O, na e, a që që vishrët? Po. Unë edhe në e këmë këqyrë, po spota me shku me këqyrë, po dëshukë. A, po vjen birë, po më ledhë me këqyrë zëvitrën. Hajtë se po vje edhe në ma shumë hotri atyve dy djemëve, shqiptorë që pa të mbë shqipënjë. A shasiri dhe gjoka. Po, shkuva me këqyrë hotri tymve. Po? Se kështu në me zemër në emë, unë jem Dardan. Dardan! Unë jem me Miletrashitën, jem me atë Muriqin. E me Dardanët. Unë biri ytë Kosovë. Halo, për ambasodës të pritë për vizë. Ronaldo, me e një Ronaldo. Po. Edhe njëti. Po. Shuk i kam fulli si kur me ty qështë. Ja. A më vesh me kamerë fulli me ta. A me kamerë, po. A di që amë thanë? Qa thanë? Po dojna me mbyllë karjerën. Jo. Sërëzisht? Me lonë futbol si kur miria me lonë muzikën, imagine. Po, pse? A gjyna me lonë. Ha. Gjyna është me lonë. Edhe ata gjyna është me lonë.
Po tha, peluina futbolin krejt Ronaldo dhe Messi. A dim se? Se? I në konë dhe të nejtë, në tel të shyrë që të lushin të tjertë, lojt e tjera. Veç kër i këm po dha këtë analistat e Kosovës të fulka. Për një jemë sa fëllëshin, bëllë me dhe dhe në dhe këtë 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 Kujt po shtuta komës. Ona im kit kit semet për din. Ona im këta din që shë janë analista. Jo kret, po disa. Ha, po lëbosh. Janë asë që lipin. Qka? Ta në parti politike, ja ka zërë një ka qik, i thënë lipi e pa ka e ba. Një janë në shrapin që të matën të bërë të bërë një. Po, këta këndosh me mbo mu për kërëtor të Kosovës, na im. Qysh? Me më pas bëhë mu kryetor të Kosovës. Jo, po, kërë kryetorë? Kur be nuk është diskutu tema Mitrovicës? Pse? Qështë e kështë... E, me më morë plonin vjës dhe Albini. A, në të trego, jo, po mirë është me më trego. Me më bëhë mu kryetor të Kosovës vizit së katërur. Ju garantoj me jetë që kur nuk diskutu e tema Mitrovicës. Pse, qështë? Qëre, më spori e kësha morë një kredit mave. Ku? Të mave, një kredit shumë të mave kësha morë. Ku, në fond monetara, ja. Në bank botnora. Në shkup. Pse në shkup? E kësha morë shkup një kredit. E kësha shtimi të rëvitës në ipotekë. Ha! O, po, ju garantoj me jetë që i bonka nuk e kishë në shu. Kur njetë, vitë që kishë në drejtë.